Forcat speciale Reneja dhe ato të ndërhyrje së shpejt zbarkuan orët e para të mëngjesit të kësaj të hëne në banesën e Ervis Martinajt në fshatin Fushkuqe. Aksioni u zhvillua me kërkesën e prokurorisë së Kurbinit në kuadër të hetimeve për ngjarjet kriminale që kanë ndodhur në këtë zonë, por edhe për zhdukjen e Martinajt, fati të cilit ende nuk dihet. Burime nga organi akuzës thanë se krahas shtëpisë së tij kontrole u bën edhe në banesa e ambientet të tjera të afërmve. Kjo me qëllim sigurimin e provave për t'i dhënë një përgjigje hetimeve nëse është gjallë apo jo Ervis Martinaj. Hetuesit kanë dyshime të forta se zhdukja edhe mund të jetë sajuar, ndaj për këtë dyshim u ndërmor aksioni, por që deri tani nuk dihet ende rezultati i tij. Mësohet se dosja do të vijojë të hetohet nga prokuroria e Kurbinit dhe nuk do t'i kalojë SPAK. Ervis Martinaj është në kërkim ndërkombëtar me urdhër të prokurorisë së posaçme. Ai sipas dëshmisë së të penduarit të drejtësisë Nureddin Dumani e kishte paguar këtë të fundit për të vrarë Indrit Doklen. Për ekzekutimin e ish numrit 2 të bandës së Durrësit, Dumani do të merrte 500.000 euro nga Ervis Martinaj, por krimi nuk u krye pasi Indrit Doklen lëvizte i shoqëruar me persona të tjerë. Ervis Martinaj është hetuar shpesh si i përfshirë edhe në një sër ngjarjesh të tjera kriminale. Në gusht të këtij viti, Xhaxhai Martinaj denoncoi në polici zhdukjen e tij. Kjo bëri që policia të nisë edhe një procedim tjetër me dyshimin se Ervis Martinaj mund të jetë eliminuar nga bandat rivale.